për qëndrovet e mafiozot, oligarkët janë normale. Mafiozot është problemi, ë? Mafiozot është problemi, ë? Jep llogaritë se ke angazhuar oligarkët. Mor zotri, të qohet personi dhe të thot ju lutem të sa më ka i tini duar filani. Jo, jo, ju të gjova, ju të gjoni komentet, jo të kaloni në fyrë personale dhe askujt. Jo me shpifje. Të keni bërë nga fillimi në fund. Një, i ke qu ti. Një qet shpifësish. I ke qu ti. Ja, se e ke bindje ti. Ti, ti, i kam quar unë se e ke bindje ti. Ti, ti, i ke qu ti. Ti, për ta shëndru gjukatën kushtetuese në seksion të partisë socialiste. Ju lutem, teknika isha një fjallën zotit Bardhi. Zoti Pendavinje e ka fjallon. Po. Pa, bol tani. Jo, jo aren. Këtu që ju dëgjoj, si që dëgjova juve dje, teksa shanit kolegët tuaj. Dakord? Që që mos të kërkoni këtë gjë nga unë, po kërkoni të vetë përmbajni në këto diskutime. Në regull, ju lutëm mos flisë nga vëndi. Ju lutëm, Zoti Bardhi, keni nga fillimi, deri në këto moment të zhvillimin të kësaj seance, që realisht keni mbritur në pikën që tu ishet e drejta e fjales deri në fund të seancës. Ardhi uluni 2000. Por cilët e matë përgjie më të mërë palaco? Por cilët e matë? I e një palaco cirku. I palaco që i e në gjëndje që i e në gjëndje të ato shkëtyrën dhe zërin një cirku i njeshrash, akuzash, mashtrimesh dhe fantazish. Këtë turpë. Qarë që si e truaj, po si jam si t'ju, nuk jam si t'ju, nuk jam palaco si t'ju.